Vendi ku prejnë trupat e 62 dëshmorve të komunës e Ferizajt, ndodhet në këtë gjendje. Bari që kanë buluar kubzat gjithandej hapsirës dhe dronjët pëthuajse të tharë, është pamja që bie në sy sa po të hysh në këtë kompleks. Mos mirëmbajtja e kompleksit të varezave të dëshmorve, po shqetson veçanërisht familjarët e dëshmorve që pushojnë aty. Ata thonë se kjo pamje shëmtuar, tregon mos respektin e institucioneve ndaj atyre që u flijuan për liri. Me këtë çordhje, që 4 vjet hapni një pus këtu, është nu pumpa, për 70 herë një kabë rrymë që 4 vjet nuk o bëhaja, që 2 herë milën ndrojt edhe thahen, shkoki munges të ujit, vërezat i lojnë, tu e kalu rrugën, magistralën tu e kalu, i pastrujnë me ujtë, të bajt me kofe, edhe është njoftum, ju e një herë për mje për 20 herë, kryetari, këmë se du me ta, kjo pun ka me kone kryme, dhe risa di ju. Peshini mirë, nështë edhe ka marë, se që atje bashkë i valë ishë bo, mirë bajtjen, rrugë të sënë kuqysh, vërezat kësitën, sukur me konë livave, një herë apo dy herë në vjetë, jo që shekohi i e një parkut, një vend që është maj vizitumin në Ferizaj, se mu i me thonë lirisht, dikun 100 ditë në vjetë vizituat. Lirisht mu i me thonë nështë edhe ma shumë, po 100 ditë në vjetë vizituat këtë vend, edhe o me jetë pa mbikëqyrje. Për mirëmbajtjen e kompleksit të varezave të dëshmorve është e thirur ndërmarja më e re publike në këtë komun ambienti. Në këtë kompani, arsyetohen se për shkak të volumit të madh të punve dhe mungesës së kapaciteteve njerëzore, nuk kanë mundur ta pastrojnë këtë hapsir. Është e vërtetë që në këtë muaj, edhe për shkak të hapsirës, po edhe për shkak të volumit të punëve të shumt, sepse nga hapësia jemi detyruar që edhe natën edhe ditën të bëjmë ujitjen e pemve dhe një punë shtesë kemi bërë edhe në varrezat e qytetit mbi të cilat nuk janë pastruar në kohë gjatë dhe tashti aty po është një punë bukur e madhe që ta përfundojmë. Kështu që është vërtet që në muajin e fundit kanë met disa porçë ose varrezat e dëshmorëve bari pa u prej në mënyrë tregull, se na e kemi pas, thuja në çdo 5-6 ditë, thuja deri tani prerjen e barit, mirë po në qëtë muaj për shkak të volumit të madh të punëve me një ekip, me një kapacitet që kemi ne prej 8 punëtorëve për gjithë këto punë, hapësira gjelbërume, nuk kemi mujt me mëri që sistematikisht në brana 5-6 ditë për shkak të shkojmë edhe të varrezat e dëshmorëve. Kështu që kjo është ajo arsyeja që ndoshta keni vret barin pa prej ose pa u rregulluar se kur ka qenë para një muaj ose dy muaj. Duke mos pranuar të flasin para kamerës, familjar të dëshmorve u ankuan se komunarve Ferizajas u bie ndërmend për dëshmorët vetëm në përvjetore.